E sqaron komplet mënyrën qysh operojnë grupet kriminale, cilët mirren me transportin e Mirren me transportet e narkotikëve, edhe që i, përzi, i, i përzgjedhin kontinierat me destinacion më të lartë, në mënyrë që narkotik mund nxjerr prej porteve tranzit. Gjithashtu, ajo e sqaron që çdo person i cili ka qenë dhe ka operu me narkotik, e ka pas obligative me kon pjesë e platformës Sky ECC dhe EncroChat. Është shumë e çuditshme qysh na mohëm këtë proces pa qenë asnjëri pjesëtar i asnjë platforme, as Sky ECC, as EncroChat. As ai takim i, i Kadri Sheqirit nuk është realizuar kurrë, as ato prova nuk janë nuk kanë mujtë më sjell për atë takim kurrë, dhe madje na jena tregu shumë të guximshëm. Jena tregu të guximshëm dhe prapë moj njëjtin guxim. Dhe për çdo provë tjetër nuk kum kundërshtu dhe nuk kundërshtoj asnjë provë në administru që të në para këtij trupi gjykues, se secila provë që del ka me vërtetu pafajsinë e fatorit. Nuk ka provë që na i tutemi. Sepse secila provë tregon që nuk është ajo gjendje praktike që po thotë prokurori. Kur s'ka ndodhur ai takim dhe për ato edhe kena propozuar në vetë fotografia se kur nuk kem taku.